Eurokomisari Johannes Han ka përshëndetur takimin e kryeministrit të Maqedonisë Zoran Zaev dhe atij të Greqisë Aleksis Tsipras në Davos të Zicrës. Han thosë se zgjidhja e kësaj çështje që ka zgjatur me vite do të jetë diçka pozitive për të dy vendet, rajonin dhe tërë Evropën. Ky takim me Tsiprasit dhe Zaevit është lajm shumë i mirë, tregon guxim, vizion dhe burrshtetësi. Zgjidhja e kësaj çështje që ka zgjatur me vite do të jetë mirë për të dy vendet, rajonin dhe Evropën, ka shkruar Han në profilin e tij në Twitter. Takimi kryeministri Zoran Zaev dhe Aleksis Tsipras është lajm i mirë për shkak se vetëm përmes dialogut mundet të zgjidhen problemet dhe çështjet e hapura, vlerësoi ambasadori i BE-s në Shkup Samuel Shpogar. Në muajt e fundit, dy qeverit, ajo e Maqedonisë dhe ajo greke, me të vërtet zhvilluan dialog intensiv me qëllim që të munden të krijojnë atmosferë cila do të sjellë deri te zgjidhja dhe me sa duket nga takimi i mbrëmshëm mes dy kryeministrave është themel për mirëkuptim, i cili do jetë në dobi jo vetëm të dy vendeve, por edhe për gjithë rajonin dhe gjithë Evropën, deklaroi euroambasadori Samuel Shpogar. I pyetur nëse ai është optimist se problemi do zgjidhet deri në qershor dhe Maqedonia do marrë datën për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Shpogar tha se duhet të besohet në optimizmin e dy kryeministrave dhe qeverive të dy vendeve. Shpogar shtoi se 6 muaj të arshëm do të jenë shumë intensive mes Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor.